Monday Soccer, Tirana, Gabriela dhe Diana Gjoka ngec 1-1 me Laç. Po mirë, të paktën nga vendi 5 kalon vend 4. Një Laç i keq për Tiranën tuaj. Po si do shkojë kjo Tirana me Diana? Ju tifozët e Tiranës jeni burg shumë agresiv të pyetur. Në fakt Manushun vërejt që kampionati e ka humbur pak ritmin, kjo edhe për shkak të formulës. Po. Se kanë një formulë të veçantë? Po kjo që ka Final Four i kafshë. Ka një mendim ndryshe për formën e Tiranës. Ha? Ati, mos po qesh me Tani kjo. O Tano, çe bën tifozët e Tiranës direkt. Ora mos i bëj këtë gocë me kësaj kokë. Ma faqet Manush. Po ta s'kanë vetë ta kontë fën ta të kampionit të Kupës Evropës. Për çfarë duan Final Four, për çfarë duan? Dgjoj, për gjithë Dani se ta do të bëj tifozët Korçës, ka shanse? Jo, jo, nuk ka shanse. Nuk mbëri as Tani tifozët Partizanit dhe Dani besoj jo. Tani, tani mund t'i thuash jo një çuni korçar që flet në këtë mënyrë. Jo, nuk po i them jo çunit Manushën, po i them jo për tifozërit. Po patjetër. Atëherë bëj një serenatik me të vogël. Një fjali, një fjali. Një fjali, atë do rrokit e publiku. Një fjali. Lepitk. Sa i pa. Atë për të zonë të zuar. Oksin, ja përkëtë një qashtë. Ja vash. Shameti e di, ka orë Shameti, ka rritë korsh, e ka pësu Shameti këto, i ka qenë korsh Shameti këtë dobe? Afrë e me Shameti. Pse afrë? Aja shapë ka rritë korsh. Afrë e qa ishte lepitka? Shapë. Shapë. Base do jetë frëmëzu nga ta katë. Po është po është gjuhë që nuk flitet më, e flasin të moshuarit më shumë. Jo, po kur thua lepitka është me dashuri, është një gjë këshu? Si, jo, ajo shapë është. Më bëte çuri. O Gabriele, sa ti thua, ti një fjalë për Gabrielen për çega. Shumë këtu apo me lepit me lepit. Me lepit. Ai ta thotë. Gabriele, shikë sy, thua. Pezhishk. Ça tha? Pezhishk. Janë disa fjalë që nuk mund të bëhen. Pezhishk, pezhishk. Ai mall ky. Kjo është e gjosh. Kur të lësh futbollin ti keni plan? Jo, se kam. Julio merr të dhëna çurit dhe dua këtu çdo javë. Pëlqej ka shumë. Ecim tani me Nexhipi, tani ta. Faktikisht Nexhipi ka luajtur vetë në Korçë, edhe unë do doja të dija se si është ndier kur ka qenë atje si lojtar. Pra kur ke qenë me Partizanin, keni luajtur edhe në Korçë. Si e ndier si lojtar në Korçë? Po, ta them drejtën atëherë, kur kam los me Partizanin kundër Korçës, kanë qenë çdo herë në derbi ndeshje dhe stadiumi ka qenë çdo herë i përmbushur, patjetër që dihet që ka kohë tani që ka një rivalitet mes dy tifozërive, kështu që kanë qenë ndeshje të jashtëzakonshme, por duke i pa këto momente tani, të them drejtën, në futboll ndodhin këto gjëra, edhe pse nuk duhet ndodhin, sidoqoftë me një gravim tani nuk është, domethënë atëherë ka qenë më burror futbolli, tani ka çika gravim në këtë. Po mbase pak më shumë tani, sidoqoftë kur kemi los në Korçë apo kur Korça ka ardhur në Tiranë, kanë qenë derbi të jashtëzakonshëm edhe tifozërit çdo herë kanë shiu këtë dhe besoj që skena të tilla patjetër që nuk na duhen në futboll, por janë pjesë e futbollit, edhe mos ta thënë që janë gjëra normale, por që çdo herë kur ka rivalitet shohim edhe këtë gjë. Vetëm se ju jep të dru zakonisht. Korçë ishte atë në momentet më të mira, patjetër edhe drej edhe diella dru për Zanin. Jemi po, ai ishte nivel tjetër ai, apo nivel ishte si çesh, po çka i çfarë që të kushtet e kohë. Lutem një shpjegim, lutem një. Nivel tjetër. Tifozi Korçës doli, doli kohë. Jo. Rrifta koqa thosht atëherë. Edhe knaqin, edhe knaqin. Nivel tjetër druri, kështë ta një me i penalti. Ishte dhe vetë pjesë e drurit. Gjë, dhe të një qa mësh. Ne bëjmë një nga trim, do më thëmë, ata që kanë gjerë pak, që kanë gjerë në për stadiume, ne nuk du t'i qujmë që përfajson qytetet. Se pasaj, ne s'na gjerë gjë tjetër. Në që fëse do me pak Korçën dhe shef stadiumen, je duke keq kuptuar një qytet tërë. Ata nuk përfajson një qytet. Edhe mos ngjerim në Korçë sepse dhuna po shëtit javë për javë qytete ndryshme. Ti thuaj për çfarë luhet ky futboll? Kjo është pyetja. Pse luajmë të futboll kaq dhunshëm? Pa njerëz janë ata që janë avash avash kanë marrë peng, këta që e drejtojnë kanë qef ta mbarojnë në këtë lloj mënyre. Dhe një polic shikoje, por kjo është foto më emblematike e javës. Polici me dorën kokë. Në Kukës është godit polici. Është godit polici. Edhe dihen Korçë. Shikoje, nuk e di për në Korçë, nuk ka rëndësi se është godit në Kukës. Korçë Erzeni, po kujdes se policia e shtetit, ëh. Kjo Kukës Erzeni. Kjo tregon që ky futboll është deformuar, ka humbur mision. Tu do të thonë trush kokën, jo trush portën. Më parë kishin futboll, duhet të ruaje portën sepse bënte gol për ndoshta kurse sot goditen arbitrat, goditen polici, goditen tifozët, goditen vetë ata në fush brenda. Ne duhet bëjmë pyetje pse po e vazhdojmë futbollin në këtë mënyrë. Mos kemi nevojë për një pushim gjatë, të reflektojmë se ky nuk është futboll.
Të gjithë kategoritë kanë dhunë. Lenci që është arbitër, Lenc Bresi poshtë, kategori të parë, kategori të dytë, tretë, e të shovësh. Dhe po të shovësh çarçafin që dënon komisionin e disiplinës, më shumë dënon të rinj. Dhunkat e fëmijët më gjithë, domethënë dhunkat e fëmijët. Çfarë po vjen? Domethënë neve Brezi i madh po përçojmë dhunë poshtë. Dhe dhunë po vjen dhe këta kënaqen me dënimet që bëjnë. Edhe jo se marrin para ato 1 milion, 2 milion gjoba, mblidhen, mblidhen, pastaj konvertohet dhuna në vota. Se kështu rin këta, domethënë. Ktu është shitja dhunës, malli këtu është dhunë. Ne nuk e ndalojmë, do të vetëm shesim dhunën. Dhe kam fjalën, nuk janë nuk është vetëm çështje sportive. Habitem ata të tjerët që janë jashtë sportit, pse e lejojmë? Pse lejojmë të vazhdojë kështu? Më thoshte njëri me humor, më tha pash një nën tha që një fëmijë tha e ka në luftë, e kanë çuar me këto forca speciale në luftë, më shumë ka puth këtë të Superligës tha se atë në luftë. Se ti si e sigur të thesh asë këthesh, ta. Nuk tjetër kjo Superligës. Su i puti dhe arbitër, si, njësoj. I vuri pikën. Jemina, shpjego pak më shumë e detaje se qëfar ka ndodhur gjatë ti konflikti. Në minutën e 65, në bazë golit të 2 të Erzenit, që ndeshja dhe në ato momente nuk ka pasur asnjë problem, se dhe penaltia që është dhenë për ekipën e Erzenit ka qenë sakt. Me këtë duhet them që nuk ka qenë ajo arsye për të agravuar situata që të vi këtu. Dhe në minutën 65 tifozët kanë goditur krau që është mbrapa portës, këta që quhen edhe ultrasit e Kuksit këta, kanë goditur me gur lojtar çka gjenin aty para dhe ai polici që është goditur dhe jo vetëm aq, po pastaj janë futur fush. Derisa kanë ardhur forcat e policisë nga jashtë sepse forcat e policisë nuk rrinë më në stadion, rrinë vetëm security. Derisa kanë ardhur ata dhe është marrë vendimi që të boshatisë stadionin. Un kam disa vite që e them këtë që kjo histori duhet të ishte bërë shumë më përpara. Tribun që godet me gur, me shishe, boshatise, nuk ka asnjë problem. Boshatise në Gjermani, 20.000 veta i nxjerrin qose. Ne edhe kur ne ikin tifozët na mbaron ndeshja në këtë mënyrë, më qajmi për tifozët, shkojnë tifozët po ja, shi çfarë do ndodh tani? Tani do dënohet Kuksi 8 javë po te pa tifozë. Jo, jemi shkallë shkallë më shumë. Kur e kishim stadiumet plot, nuk kishim gjendje të kapshim dhënosit dhe i dënonim masivisht, kujtohet? E di, di, po. Nuk i gjenim dot ata. Domthonë kjo tregonte që ne kishim dëshirë për zbrazje. Edhe kemi kontribuar që ka fshku stadiumi me aq njerëz, dhe ata që kanë gjel, ne ja kemi dorëzuar. Ata nuk janë njerëz futbolli, ata kanë gjel të shkruajnë. Ja, ishte kjo e moshave që mbas 10 vjetësh çaf futbolli do na vi këtu sipër. Gjithë këto vite nuk është gjetur asnjë formula me jo vetëm ata që luajnë. Po dha ata që vinë shikojnë. Është moshë re, edhe ti the erë në derbi që kishte shumë adoleshent. Po ku po e marrin formën ata? A di si përdoren stadiumat nga të rriturit adoleshentët, janë si puna plastelinës. Marrin formën e tjerëve. Po po. Çfarë drejtimi do marrë ai? Shamet, inxhinier, si e një? Mirë, faleminderit. Ti përkohësisht je i larguar nga futbolli, po ndërkohë je në pritje apo jo? Është drejt. Ke marr ato certifikatat e dhura të UEFA-s? Po, po e kam mbyllur gjitha licencat.